Një panel i Senatit Amerikan që po heton ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhjet presidenciale në SBA më 2016 ka bërë një kërkesë të rrallë zyrtare të dokumentave nga Michael Flynn, ish këshilltar për sigurinë kombëtare i presidentit Trump. Komiteti i inteligjencës i Senatit tha se Flynn është urdhëruar të dorëzojë dokumentat pasi nuk ka bashkëpunuar vullnetarisht me hetimin. Flynn është detyruar të jap dorëheqje në shkurt pasi nuk zbuloi përmbajtjen e bisedimeve të tij me diplomatët rus. Një ish zyrtar i Departamentit Amerikan të Drejtësisë, Sally Yates, tha këtë javë se ka paralajmëruar shtëpinë e bardhë që në muajin janar se Flynn është në rrezik për të shantazhuar nga Rusia. Presidenti Trump vazhdimisht ka mohuar ndonjë bashkëpunim midis ndihmësve të tij dhe Rusisë. Ai ka akuzuar mediat dhe kundërshtarët politik se bëjnë përpjekje të dëmtojnë presidencën e tij me lajme të rreme.